Të mërkurën do të luhet ndeshja e Kupës së Shqipërisë në mes Vllaznisë dhe Kamzës, por dy ditë përpara ende mbetet enigmë vendi se ku do të luhet ajo. Arsyeja është se stadiumi Lora Boriçi nuk është ende plotësisht gati për të pritur një ndeshje futbolli, për shkak të borës së rënë dhe lagështirës së madhe që është në të. Drejtuesit e klubit Shkodran po monitorojnë situatën e këtij impianti sportiv dhe kuptohet që dëshira është për ta luajtur aty këtë ndeshje, por nëse është e pamundur, pastaj ajo do të postohet për në fushën reshitëruesi. Jo e fundit është bërë funksionale prej dy ditësh dhe ekipi Shkodran po stërvitet aty. Gjithsesi do të jetë dita e martë ajo që do të saktësoj përfundimisht vendin ku do të luhet takimi i kupës në Lora Boriçi apo në Reshit Rusi. Bora pothuajse është shkryer tërësisht në stadium, megjithatë kjo ka krijuar një lagështirë të madhe e cila është e dëmshme për tapetin e tij. Në këtë mënyrë, bashkë me specialistët e terreneve sportive, ditën e martë do të merret vendimi përfundimtar nëse do të mund të luhet aty apo jo. Sa i takon përgatitjeve, ekipi i Vllaznisë ka vijuar normalisht seanca stërvitore dhe duket gati për sfidën e së mërkurës. Tashmë është bërë zyrtar vetëm afrimi i Arsit Krujës, ndërkohë që mbrojtësi rumun Dan Ignat ende nuk është dukur në Shkodër dhe gjasat janë që kontrata me të ndërpritet. Drejtuesit Kuqeblu kanë bërë të ditur se do të pretendojnë të avancojnë më tej në kupë dhe për këtë arsye ndaj Kamzës synohet pa diskutim marrja e një rezultati sa më pozitiv në këtë ndeshje të parë, në mënyrë që të hedhin hapin e duhur për kualifikimin në turin tjetër të këtij kompeticioni.